Kreu i KQZ-s Ilirian Celibashi ka pralajmëruar një mosregjistrim të partisë më të madhe opozitare. Në rast se ngërçi i PD-s do të vijojë, kreu i KQZ-s u shpreh se duhet patjetër një zgjidhje për këtë çështje, dhe jo vetëm nga KQZ-ja. Votimet elektronik në rreth 33.50% votimi, veç mas bashkisë Vlorë. Duke marrë në konsiderat këtë numër qendrash votimi, kohën në dispozicion dhe realizimin e këtij projekti, si dhe dobin për zhvillimin e tij në ambientin gjeografik të ndryshme, rekomandohet që zhvillimi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur që të zbatojë procedurën për votimin dhe numërimin elektronik në kuadër të zgjedhjeve lokale të 14 majit për bashkitë Vlorë, Kamzë dhe Elbasan. Kandidati i radhës nuk është në kushtet e ndërlimit dhe miratojmë plotësimin e vakancës, vendimin për plotësimin e vakancës në Këshillin e Bashkisë Librazh me kandidaten Flutra Elmas Kojku. Vazhdojmë me Durrësin. Këshilli i Bashkisë Durrës ka njoftuar Komisionin Qendror zgjedhje për krimin e vakancës nga Këshilltari Nazmir Reshit Dobli, propozuar nga subjekti politik Partia Sociale dhe Demokracia Sociale. Fre februar 1964.2 kodit zgjedhor, kandidati vyus nga lista shumërore e partisë Demokracia Sociale, për Këshillin e Bashkisë Durrës është kandidati me numër endor 2, zonja Tiziana Verori.